Sikur se kemi njoftuar të ndërruar shikues, ka një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, njoftuar nga zotja Ali Bea, ditën e djeshme, për sot në mëngjes, në orën 9, ora është 9:14 minuta, kanë mbritur një pjesë shumë e mirë e deputetëve. Osman Stafa ndodhet në selinë e Partisë Demokratike për të përcjellë të dhënat dhe informacionet më të fundit. Osman, mirë mëngjes. Mirëmëngjes Nisida, atëherë duhet të thënë që pas vendimit të Lulzim Bashës për përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar në 9 shtator, Sali Berisha vjen sot në mbledhjen e parë të thirrur pas vendimit të gjykatës që e njeh punimet e 11 dhjetorit, kuvendit 11 dhjetorit, edhe pse nuk pati një njoftim zyrtar nga grupi parlamentar, pra po edhe nga kryetari komanduar tashmë Ali Beaj, i cili kryetari grupi parlamentar Ali Beaj, i cili organizoi ditën e sot me thirrje një mbledhje rutinë e cila zhvillohet përpara çdo seance të parlamentit për të diskutuar me qëndrime që do të mbajë Partia Demokratike në kuvend. Duhet thënë që së bashku me zotin Berisha janë edhe 4 deputetë të tjerë të cilët cilësohen të përjashtuar nga grupi parlamentar me votë, siç janë Flamur Noka, Albana Vokshi, Edmond Spaho dhe Luan Baçi, deputetë cilët sipas vendimeve të Partisë Demokratike kanë qenë organizator të datës të asaj që ndodhi në datën 8 janar në selinë e Partisë Demokratike dhe ku zoti Berisha deklaroi ditën e djeshme se pjesëmarrjen e tij në këtë mbledhje të grupit parlamentar e ka konfirmuar 11 dhjetori, pra kuvendi e ka konfirmuar referendumi i Partisë Demokratike në 18 dhjetore, po ashtu edhe zgjedhjet e 6 marsit. Sa kaq ditën e djeshme po është hera e parë që ka një mbledhje të grupit parlamentar pas vendimit dhe nga gjykata ku njihet statuti për kuvendin e 11 dhjetorit. Do të lutesha nëse na përcjell pak atmosferën që është sot në selinë e Partisë Demokratike, cilat janë mbritjet e para, sepse kemi patur mundësi të shohim ne, por jo publiku në momentin që prisnim të lidheshim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ty. Çfarë po ndodh tani? Kush ka mbritur, kush jo? Të lutem nëse do mundesh na e përcjellësh. Atyre... Ne kemi marrë dhe kemi parë që një numër mjaft i madh i deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë pjesë e kësaj mbledhjeje, duke nisur nga kryetari i grupit parlamentar Ali Beaj, Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku, Ervin Saljani, Luan Baçi, Edmond Spaho, Tritan Sheu, Flamur Noka, Bledian Nalbati, Selaudin Jakuplari, Kastriot Piroli, Belin Këliçi, Sorina Koti, Dhurata Çupi, Arbia Galliu, Luciano Boçi, Edi Paloka, Isuf Çela, Dashnur Sula, Gerta Bardeli, Xhelal Mziu, Flamur Hoxha, Agron Sheja, Elefter Gështenja, Tomor Alizoti, Helidon Bushati, Zef Hila, Ramadan Lika, Erald Atase, Oert Bylykbashi, Bujar Leskaj, Andja Ulliri, Lindita Metaliaj dhe më pas Ina Zhupa, Emilia Koliqi, Jorida Tabaku, Elda Hoti, Merita Bakiu. Janë deputetet e Partisë Demokratike të cilët janë në këtë mbledhje. Ajo që ishte për të parë ishte në qoftë se deputetet të cilët konsiderohen të përjashtuar nga forumet e Partisë Demokratike do të vinin ditën e sotme apo jo dhe u konfirmua që ata janë në selinë e Partisë Demokratike dhe janë pjesë e kësaj mbledhjeje dhe do të mbetet interesante për të kuptuar dhe për të mësuar se si do të reagohet dhe cilat do të jenë diskutimet tani që mbledhja ka nisur në selinë e Partisë Demokratike. Zoti Berisha me ju, Osman? Nuk pati asnjë komunikim edhe pse interesi i gazetarëve ishte i madh, por zoti Berisha preferoi që të mos kthente asnjë përgjigje dhe të drejtohej drejt katit të dytë të selisë Partisë Demokratike për të zhvilluar atje pra mbledhjen e këtë mbledhje rutinë të Partisë Demokratike, por duhet përmendur këtu edhe një reagim i ditës së djeshme i Gazmend Bardhit, i cili deklaroi se një parti ku nuk respektohet vullneti, qëndrimi dhe vlerësimi i grupit parlamentar është parti personale, por jo demokratike. Sipas këtij deputetë duhet kënë të drejt pas një kompleks apo presion të bëjnë vlerësimin e tyre nëse një person i shpallur non grata nga SBA duhet apo jo të jetë pjesë e grupit, deri atëherë askush nuk mund të imponohet. Ishte ky statusi që zoti Bardhi publikoi ditën e djeshme në rrjetin e tij social duke lajmëruar se ardhja sipas tij e zotit Berisha në mbledhje të grupit parlamentar kur ai është i përjashtuar dhe non grata nuk është e pëlqyeshme, por do të mbetemi këtu për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në këtë mbledhje. Edhe një pyetje për zotin Basha, ka informacion Osman nëse ka gjasa të jetë pranishëm në këtë mbledhje? Në fakt Nisida, ajo çfarë kemi parë ditët e fundit të bëjë zotit Basha është disa takime që ai ka ndërmarrë në vende të ndryshme të vendit për takuar sipas tij demokrat
për praninë e tij në këtë mbledhje, të paktën mësohet se ai nuk do të jetë pjesë e kësaj mbledhjeje, ose të paktën deri më tani në këtë momente ai nuk ka ardhur dhe nga burimet e mia nuk pritet që të vijë në këtë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por pritet të vazhdojë agjendën e tij që mbetet për të kuptuar se çfarë do të ndodhë në vijim në lidhje me angazhimet që ai ka marrë dhe pritet të zhvillojë. Po, ne do të presim informacionet më të fundit, hap pas hapi, teksa të përfundojë kjo mbledhje e grupit parlamentar. Ndoshta do të ketë një deklaratë nga ana zotit Ali Bea, ndoshta edhe nga vetë zoti Berisha. Do të lidhemi më një herë me të patur të reja Osman, do të kërkoja që ta kërkosh linjën nëse do të kesh informacionet më të fundit. Falenderoj shumë për raportimin. Faleminderit juve.